Bashkimi Evropian miratoi të mërkurën paketën e saj të 13 sanksioneve kundër Rusisë, njoftoi presidenca belge e BE-s në platformën e medjave sociale X, duke konfirmuar ato që burimet kishin thënë më parë për Reuters. Ambasadorët e BE-s sapo ranë dakord në parim për një paketë të 13 të sanksioneve në kuadër të agresionit rus kundër Ukrainës, njoftoi presidenca belge duke e quajtur atë një nga më të mirat e miratuara nga Unioni. Paketa e re e sanksioneve do të shohë afro 200 subjekte dhe individ të shtuar në listë, por jo masa të reja sektoriale. Paketa do të miratohet zyrtarisht në kohë për përvjetorin e dytë të fillimit të pushtimit rus të Ukrainës më 24 shkurt. Ndërkohë, Rusia lëshoi 19 dronë sulmues në Ukrainë gjatë natës dhe 6 raketa njoftuan forcat ajrore të Ukrainës të mërkurën. 3 civilë u vranë dhe 13 të tjerë u plagosën nga granatimet ruse në 3 rajone lindore të Ukrainës. Than autoritetet vendore, një person u vra në Kramatorsk në rajonin e Donjeckut, ndërsa 8 të tjerë u plagosën po në këtë zonë, tha guvernatori rajonal. Në rajonin e Harkivit, 2 fermer u vran kur automjeti tyre u godit nga një raketë ruse. Në rajonin e Hersonit, 4 njerëz u plagosën nga sulmet ruse me artileri, mortaja dhe dronë, than autoritetet vendore. Ndërkohë, forcat e mbrojtjes ajrore të Ukrainës than se rrëzuan 13 prej 19 dronëve të lëshuar nga Rusia në 4 rajone ukrainase mëngjesin e sotëm.